No, it's only Castriota. Which one? Primitive reason. Oh, yeah. For, primitive reason. Chuy, a te që ne nuk kemi arritë të ndërtojmë institucione, qoftë edhe për kënarin kombëtare. Sepse të huaj ka rrimë në partneritet me lundin e kombit, prandaj. E merë imnin e flamurit dhe e bëmë to. Po, pikërish pra, arsyra është se të huaj të këtu ndërkombëtarët, edhe Amerikanët, me lundin e kombit ju në partneritet. Ajo që du... Po, jam dakord, jam dakord. E ditën më të keqe e kanë zgjedhur si partnere. E plus... O ti ke Romana Votin, një njëri që duhet largohet për 24 orë nga Shqipëria, sepse ajo vepron si një zëdhënëse e qeverisë shqiptare. Po, a dhe, mirë. Pra ne, sepse në nuk kemi asë... Romana, nuk mbajmë asë përgjësi për qa thotë fëtuaj, dhe të në tje, pa diskutim ambasadora më simpatike dhe më kinge që ka anje, pa nga anajashme.